Lajme ndër të tjera do të ndiqni projekti IDEA ka nisur trajnimin e studentët ekonomikut në Gjirokastër duke stimuluar problemet e biznesit test për të ardhmen. Bashkia e Gjirokastër është mes 14 bashkive që përfituan nga fondi social i qeverisë për të hapur qendrën emergjencës për viktimat e dhunës në bazë gjinore. Tërmeti i la për shtëpi, po sa është numri familjeve që kanë marrë shtëpi me kredi në Durrës e Tiranë. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues televizionit Kanal 7, jemi në edicionin informativ. Projekti IDEA ka nisur trajnimin e studentëve të ekonomikut në Gjirokastër duke stimuluar problemet e biznesit si test për të ardhmen. Projekti IDEA në bashkëpunim me Universitetin e Gjirokastër u ka dhënë sot mundësinë e trajnimit një grup studentësh të interesuar për të hapur një biznes apo që merren me biznes prej 3 vitesh. Projekti Sfida IDEA është pjesë e programit GIZ ProSeed dhe fokusohet në inovacion dhe sipërmarrje. Qëllimi është rrisë aftësitë sipërmarrëse mes pronarëve të MSVE-ve të reja ose ekzistuese, të cilat dëshirojnë të zgjerojnë biznesin e tyre për të rritur konkurrueshmërinë në tregun kombëtar dhe global. Danila Qishi, pedagoge për Universitetin e Gjirokastër, tha se ky trajnim do të rrisëndjeshëm kapacitetet e çdo studenti të ekonomikut, që nesër në praktik të jetë disa fish më aftë. Gjatë trajnimit janë simuluar probleme biznesi dhe janë ftuar studentët të zgjidhin ato. Ky trajnim është trajnim i radhës në një sër trajnimi që Fakulteti i Ekonomisë dhe ju ofron në studentët vetë. Pra kemi pasur trajnim më parë dhe do të vazhdojmë edhe në të ardhmen. Por trajnimi i radhës vjen si bashkëpunim i Universitetit Gjirokastër me projektin IDEA, që është një projekt që financohet nga programi ProSeed dhe nga qeveria gjermane. Studentët e Fakultetit Ekonomik kanë shansin që të rrisin kapacitetet e tyre në aspektin e sipërmarrjes. Pas mbarimit të trajnimit, ata do të demonstrohen një seancë këshillimi me këshillues biznesit të licencuar dhe do të mund të përgatisin një plan biznesi dhe një plan financiar me të cilin do mund pastaj të aplikojnë në grantet e projektit IDEA. E veçanta në këtë trajnim është metodologjia që ai përdor, është metodologjia CEFE, e cila është një metodologji praktike dhe interaktive, që do të thotë stimulohen situata biznesi dhe studentët ftohen që të japin zgjidhje reale mbi sfidat që ofrohen në këto situata të krijuara. Ky projekt implementohet nga CAFA International dhe PAM Consult në bashkëpunim të ngushtë me AIDA në sektorin privat. Gjatë procesit do të krijohet një rjetë i mentorëve dhe ëngjive të biznesit, ndërkohë mësohet se studentët do të kenë mundësi praktike edhe në biznese reale. Vetë studentët pjesëmarrës u shprehën të kënaqur. Atëherë, IDEA ka qenë një trajnim tepër interesant dhe i pleshëm që na ka mësuar Universiteti i Qerem Çabe për të gjithë studentët e ekonomikut. Ai na përgatit për të hapur një biznes, por jo vetëm, për të qenë një hap para për të gjitha problemet që do na dalin në jetën reale. Ka qenë një eksperiencë tepër e bukur, argëtuese dhe na ka mësuar tepër gjëra të bukura. Nga projekti IDEA ishte një projekt vërtet i bukur. Falenderojmë universitetin që na dha një mundësi na bën në të tilla trajnime. Në projektin IDEA u zbatuan idera dhe tema që u kapën për hapjen e biznesit ishin vërtet të bukura dhe ishte edhe bashkëpunimi në grupe që të njeheshim se si me çështje të ndryshme dhe si mund t'i trajtojmë ato në jetën reale. Bashkëpunimi që ishte një nga pikat të kyçe në këtë projekt dhe ishte vërtet eksperiencë shumë e bukur dhe rekomandoj dhe studentët tjerë që të marrën pjesë në këto trajnime, pasi ja vlen vërtet. Bashkia e Gjirokastrës në mesin e 14 bashkive që kanë përfituar nga fondi social i qeverisë për të hapur qendrën emergjencë për viktimat e dhunës në bazë gjinore. Nëpërmjet fondit social, 14 bashki janë përfituesit e para të financimit të qeverisë për 14 shërbime të reja që do të mbështesin rreth 3500 persona në nevojë. Bëhet fjalë për gra apo vajza që janë prej dhunës dhe kanë nevojë për mbështetje. Bashkia Gjirokastër është një nga 14 bashkitë përfituese nga fondit social.
14 shërbimet e reja në 14 bashkitë përfshin të gjitha grupet e nevojës si fëmijët, të moshuarit, personat me aftësi ndryshe, viktimat e mundshme të trafikimit. Drejtorisha e shërbimit social pranë bashkisë Gjirokastër, Alban Allushi, tha se këtë shërbim psikosocial, por edhe ligjor falas do ta përfitojnë edhe njësitë administrative të bashkisë Gjirokastër. Atëherë duhet të them që në kuadër të fondit social të aplikimeve të cilat u hapën nga Ministria e Shëndetësisë disa muaj më parë, Bashkia Gjirokastër është përzgjedhur për mbështetje dhe financim pikërisht për qendrën e ofrimit të shërbimeve të viktimës së dhunës me bazë gjinore. Pra, në këtë kategori do të përfshihen të gjitha ato gra, vajza, po pse jo edhe burra, të cilët të bien pre e dhunës ose janë në risk. Në këtë qendër ata do të mund të marrin mbështetje psikoemocionale dhe këshillim, do të marrin shërbim ligjor falas dhe një sër shërbimesh të tjera. Duhet të them që kjo qendër do të shërbej edhe për njësitë administrative të bashkisë Gjirokastër dhe më gjerë. Pra, Bashkia Gjirokastër është kështu një nga 14 bashkitë fituese të fondit social. Për të gjashtë njësitë administrative në Bashkinë Gjirokastër do të ofrohet mundësia e shërbimeve të parandaluese dhe trajtimit të viktimave të dhunës apo në risk ndaj saj, pranë qendrës së emergjencave për viktimat e dhunës me bazë gjinore, ku do të trajtohen edhe fëmijët. Me fondin social, instrumenti financiar i vënë në dispozicion të bashkive nga qeveria, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale financon 90% të projekteve të paraqitura në vitin e parë, 60% në vitin e dytë dhe 30% në vitin e tretë, duke siguruar qëndrueshmëri financiare për shërbimet sociale në territor. Tërmeti i lapa shtëpi posa është numri familjeve që kanë marrë shtëpi me kredi në Durrës e Tiranë. Si do të veprohet me ta? Stoku i kredisë që banorët e Durrësit kanë marrë për të blerë banesa në fund të tremujorit të këtij viti ishte 8.8 miliard lek ose rreth 72 milion euro sipas statistikave publikuar nga Banka e Shqipërisë. Kjo është shumë që individët duhet u kthejnë bankave bazuar në afatin e maturimit që ata kanë marrë huan. Në raport me një vit më parë, stoku i huas për banesa në Durrës është rritur me 15% në fund tremujor të tretë, duke reflektuar gjelbërimin në sektorin ndërtimi në vend, por dhe shtimin e interesit për të pasur një shtëpi në plazh pasi bregdetit Durrësit. Dy vitet e fundit ishte kthyer ndër më të preferuar për shkak të ardhjes së turistëve. Ndërkohë që ka ende një vlerësim të saktë se sa prej banorëve të pallatit dëmtuar e kishin bler apartamentet e tyre me kredi teksa një pjesë e madhe e pallatit është relativisht të reja. Në Tiranë stoku i kredisë për banesa është shumë më i lartë. Individët që kanë bler një apartament me kredi duhet u kthejnë bankave rreth 79 miliard lek ose rreth 640 milion euro. Në raport me një vit më parë stoku i huas për banesa të shitur 6.5% raporton Banka e Shqipërisë. Edhe për Tiranë nuk ka ende një vlerësim se sa banesa dëmtuar janë ende në proces për shlyerjen e kredisë. Në total stoku i kredisë edhe për individët ka bler banesë në vend është 114 miliardë de lek ose 930 milion euro. 69% e kësaj shume e dhënë nga Tiranë është gati 8% me Durrësit, pjesa tjetër është shpërndarë në rreth Tiranë. Në një takim me drejtues të bankave dy ditë më parë guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gjensiku u kërkoi bankave analizimin sa më shpejt të impaktit të cilësisë dhe portofoleve respektiv të kredive dhe bërë thirrje të shikojnë të gjitha mundësitë që pasojnë tek kësaj ngjarje të rëndë të mos shkaktojnë ngadalësim të ritmit të kredisë në ekonomi. Në përgjigje kësaj guvernatori drejtuesve të bankave sugjeron hartimin e një plani masash për klientë kredimarës të prerë nga tërmeti për të rikonstruktuar kredin përkatëse nëse do të jetë nevojshme pa aplikuar kosto shtesë. Burime nga siguruesi thonë se tendenca atyre që blejnë shtëpi me kredi është që paralelisht duhet të shlyen pjesën e kredis të uli vlerën e primit të sigurimit dhe të paguajnë. Pra nëse shtëpia është blerë me një vlerë 50.000 euro dhe ajo është siguruar me një prim të caktuar nga kompania e sigurimit për këtë vlerë, vit pas viti primi që paguhet nga qytetarët vjen në ulje vetëm për pjesën e kredisë së mbetur. Kjo do të thotë që nëse dikujt i ka mbetur vetëm 10.000 euro kredi e pashlyer, pra vlera totale e shtëpisë është 50.000 euro, tendenca është që primi ta bëj vetëm për pjesën e kredisë. Vlera prej 40.000 euro e banesës ndërkohë lidhet me vendimin e pambuluar të sigurimit që përjetoi dhe pa dëshpërblim të kompanisë sigurimi në rast të potenciale. Tendenca ulës sigurimit nuk vihet re vetëm tek sigurimi banesa kredi, por edhe tek sigurimi jetës që kredimarsi bën për veten në momentin që merr kredi. Tendenca përkursyes të pjesa tjetër e shlyerjes kredis bën që primi final të mbuloj vetëm një pjesë të dëmit pikërisht atë që detyrim duhet të shlyej ndaj bankës. Kompanitë sigurimit pohojnë se përgjithsisht bankat ishin të prirur që të bënin sigurimin e jetës së mbetur të kredis, po prej një viti Banka e Shqipërisë kërkoi që të rishikonin procedurat sigurimi dhe të bëjë për vlerën e plot banesës, çka është bërë zbatim në pjesa më e madhe e tyre. Shoqata e sigurimit bën të ditur në një njoftim për shtypse me qindra qytetarë janë drejtuar kompanisë së sigurimit pas tërmetit të 26 nëntor për shkak të pronave dëmtuara. Për lehtësuar personat dëmtuar, shoqëritë e sigurimit sqaron për publikun çdo konsumator që kanë shkruar një kontratë sigurimi për banesën nga zjarri tërmeti dhe përmbytja, rast dëmi përfitojnë dëshpërblimin varësisht të dëmit të ndodhur pasi ka paraqitur kërkesë për dëshpërblim. Siguruesi do të
shpërblej të siguruarin për dëmin e shkaktuar. Detyrimi i sigurimit për të shpërblim kufizohet deri në masën e shumës së siguruar. Kompania e sigurimit garantoi klientët se çdo dëm nga tërmendi do të kompensohet sipas kontratës dhe në kohën më të shkurtër, njofton shoqata. Përqendrohemi në këtë moment në zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Kujtimi i krimeve naziste është i pandalshëm nga identiteti gjerman, deklaron sot kancelara gjerman Angela Merkel në ish kampi nazist Auschwitz. Vizita e pasaj në këtë qendër, simbol Holokaustit, ndodhi në momentin kur partia e djathtë që ndodhet prej dy vitesh në Bundestag, mbështeti fundin e kulturës së perëndimit. Të kujtosh për krimet, të përmendesh autorët dhe atyre të bësh një homazh të denjë për viktimat është një përgjegjësi që nuk ndalet kurrë. Kjo është e panegocueshme dhe pandalshme nga vendi ynë. Të jesh i vetëdijshëm dhe të kesh përgjegjësi është një pjesë e identitetit tonë kombëtar, thekson kancelaria drejtuesia par gjerman që viziton Auschwitzin që për vitin 1995. Me zërin që i drita kam gul me faktin se ishte rëndësishme të jepte Auschwitzit emrin e tij të plot, i vendosur në Polonin e sot me kampin ndodhen në rajon të aneksuar në vitin 1939 në Reich dhe administrohet nga gjermanët. Është rëndësishme të emërtojmë qartë kriminalet, ne gjerman do detyrojmë viktimat dhe vetes tonë, deklaron ajo. Në fjalimin e saj ajo përlemëroi kundërritjet e së racizmit dhe përhapjes së urrjetës dhe kundër antisemitizmit që kërcënon komunitetin hebre në Gjermani, në Europë dhe në mbarbotën. Kancelari shoqëroi gjatë vizitës saj nga kryeministri polak Mateusz Morozewski dhe ka një të mbijetuar i Auschwitzit Bogdan Bardilowski, 87 vjeç, si dhe një përfaqësues të komunitetit. Parlamenti i Bosnjës dhe Hercegovinës të njëjtën zgjodhi kryeministin e ri të vendit Zoran Telgaja dhe kryetarin e Këshillit të Ministrave mandatin e arshëm 4 vjeçar. Në fjalimin e tij para parlamentit Telgaja tha se rruga evropiane e vendit çështja kryesore me të cilën do të merret gjatë ushtrimit të mandatit. Ndër prioritetet e tjera ai përmendi krizën e migrantëve, zhvillimin ekonomik dhe punësimin e të rinjve. Për më shumë se një vit Bosnjë dhe Hercegovina nuk kanë arritur të formojnë qeverinë. Është detyrim im të kompensojmë kohën e humbur në periudhën e arshme të Telgaja. Kryeministri i ri Bosnjës i takon Unioni Socialdemokrat të udhëhequr nga antar serb i presidencës Trepalçe Milorad Dobik. Tragedia gjithashtu tha se Këshilli i Ministrave duhet të zbatojë reforma sa më shpejt jetë mund në mënyrë që të vazhdojë procesin e integrimit evropian. Bosnia dhe Hercegovina ka qenë pa qeveri në nivel federal dhe për më shumë se një vit sepse liderët e partisë nuk arrinin marrëveshje pas zgjedhjeve. Mos pajtimi kryesor kishin të bënë me miratimin në Parlamentin Vendor të Kombëtar dokument që përfaqëson vendin Aleancën Verti Atlantike. Antari serb i presidencës Milorad Dobik ka kundërshtuar mandatin e planit. President Donald Trump deklaron se Shtetet e Bashkuara nuk mund të marrin veprime tregtare ndaj vendeve që nuk kontribuojnë sa duhet për NATO-n. President Trump i sapo kthyer nga udhëtimi në Londër për samitin e NATO-s, po u bë trysni vendeve anëtare që të kontribuojnë më shumë financiarisht për aleancën. Ai tha se shumë vende po i ofrojnë objektivit të shpenzimit ndaj 2% të prodhimit të brendshëm bruto për sa i përket kontributit për NATO-n. Shumë vende janë afër dhe po afrohen. Disa nuk janë shumë afër dhe ne nuk mund të marrim gjëra që kanë të bëjnë me tregtinë. Nuk është e drejtë që ata të kenë mbrojtjen amerikane dhe të mos paguhen, tha ai. Presidenti Trump dhe udhëheqësi francez Emmanuel Macron debatuan ashpër rreth të armës së NATO-s në prag samitit që u mblodh për shënuar 70 vjetorin e Aleancës Ushtarake Perëndimore. Në shkëmbimet e mbreta mes tyre, president Trump kërkoi që Europa të paguajë sa më shumë për mbrojtjen e saj kolektive dhe të bëjë lëshime në favor të interesave tregtare amerikane. Ndërkaq ai foli me optimizëm për aleancën dhe tha se takimet e tij gjatë samitit shkuan mirë dhe Senato e është në formë shumë të mirë. Edhe marrëdhënë me vendet e tjera janë vërtet e arzakonshme, tha presidenti Trump në komentet që i bëri të njëjtën. Agjësia Kosovës për emigracion njofton se të paktën 62 vet u vranë ndër disa fëmijë në një varg që transporton dhe 150 emigrantë përmbys në Oqeanin Atlantik pranë Mauritanisë. Organizatë ndërkombëtare për emigracionin tha se 83 mbijetuar arritën të notojnë ndër bregdetit pasi varka e tyre goditi një shkëmbë përmbys në ujë të rrezuar. Të paktën 10 nga mbijetuarit ushtruan në spital dhe të tjerë po marrin ndihmën e autoriteteve. Ministria e Brendshme e Mauritanisë tha në një deklaratë se i shumica emigrantë palishën në Gambia që përpiqeshin të arrinë në Spanjë, ata kishin dalë në det që në 27 nëntor. Kalimi detar nga Afrika Perëndimore drejt Europës ishte diku një nga trajektorët kryesore për migrantët që kërkonin punë dhe jetë më të mirë. Ky është incidenti me viktima më të shumta që kur vende europiane shtuan patrullime detare në detin mes dhe. Duke në pas zhvillimet nga rajon dhe bota, përqendrohemi sërish me informacionin në vend. Drejtoria e përgjithshme e transport rrugori bën thirrje drejtuesve të mjet të mos i lënë për momentin e fundit pagesën e taksave. Drejtoria e përgjithshme e transportit rrugor u bën thirrje qytetarëve të shmangerrallët e fundvitit të incitojnë të paguajnë taksat sa më parë, taksën vjetore të mjetit pranë drejtorive rajonale dhe zyrave të kualetimit. Taksa vjetore e mjeteve të përdorur është e vlefshme për 365 ditë dhe caktohet sipas formulës cilindra në centimetër kub, shumëzim koeficientin fiks sipas vjetërsisë, shumëzim taksën fikse për llojin e karburantit. Taksa fikse për llojin e karburantit është 12.5 lekë për naftën dhe 10 lekë për benzinën. Koeficienti sipas vjetërsisë së mjetit është si në shtojcën, bashkangjitur ligjit për katës dhe është pjesë përbërëse e tij.
Mjetet me vjetërsi nga 0 në 3 vjet nuk janë subjekti kësaj takse. Detyrimi për pagimin e taksës i takon pronarit të mjetit. E ardhura nga taksa për çdo rast mblidhet nga struktura e drejtorisë së përgjithshme të shërbimeve transportit rrugor, drejtoriale anale, para kryes së kontrollit teknik vjetor të detyrueshëm të mjetit. Kontrolli teknik i mjetit me motor dhe rimorkujeve të tyre kryhet brenda periudhës së vlefshme 365 ditore. Pronari i mjetit cili nuk kryen pagesën e kësaj takse brenda 10 ditëve nga mbarimi i afatit të vlefshmërisë së parashikuar detyrohet të paguajë një gjobë prej 5% të shumës së detyrimit të papaguar për çdo muaj vonesë, por jo më shumë se 25% për çdo vit. Automjeti luksos konsideron ato vetura deri në 6+1, e cila plotëson të paktën njëri nga kushtet e mposhtme, cilindrat të barabartë ose më të madhe se 3000 metër kub ose vlerën e çmimit të barabartë ose shumën e 5 milion lekëve. Pavarësisht nga pagesa e taksës vjetore të mjeteve të përdorura, mbi makinat luksoze zbatohet taksë regjistrimi në masën 70.000 lekë për regjistrim të çdo makine luksoze dhe taksë përvitshme 21.000 lekë në çdo vit. Taksa e përvitshme për automjetet luksoze është e vlefshme për 365 ditë. E ardhmja nga taksa në çdo rast mblidhet nga struktura e drejtorisë së përgjithshme të shërbimeve të transportit rrugor. Pronari i mjetit i cili nuk kryen pagesën e kësaj takse përnda 10 ditëve nga mbarimi i afatit të vlefshmërisë të parashkruar detyrohet të paguajë një gjobë prej 5% të shumës së detyrimit të papaguar për çdo muaj vonese. Drejtoria e përgjithshme e transportit rrugor bën me dije se përjashtohen nga pagimi taksës vjetore të mjeteve të përdorura mjetet në pronësi të ambasadave dhe organizatave ndërkombëtare që gëzojnë status diplomatik të akredituara në Republikën e Shqipërisë, duke zbatuar parimin e reciprocitetit. Personat fizik ose juridik të cilët deklarojnë se nuk do të qarkullojnë me mjetet në pronësi të tyre gjatë vitit kalendarik, përkohësisht vetëm një herë brenda një viti kalendarik, ose do të dalin përfundimisht nga qarkullimi dhe që dorëzojnë pranë DPSHTR-s targën dhe lejen e qarkullimit me kushtet kanë paguar detyrimet e prapambetura nëse kanë. Pagesat e taksës së mjeteve të bllokuara me vendim gjykate të prokurorisë për periudhën e të cilën mjeti ka qenë i bllokuar dhe pagesat e taksës së mjeteve të vjedhura, të djegura, të shkatruara apo aksidentuara, të vërtetuara nga organet e prokurorisë. Autovetura tip deri në 4+1 vend dhe me cilindrat jo më shumë se 2500 kubik, kur këto mjete e kalojnë zotrim të invalidëve, veteranëve të luftës kundërpushuese nazifashiste të popullit shqiptar, invalidëve të punës, të verëve, invalid paraplegjik dhe tetraplegjik që e fitojnë këtë status në bazë të ligjeve përkatëse dhe përdoren vetëm për nevojat e tyre personale dhe jo për veprimtarje private. Përqendrohemi këto momente tek parashikimi i motit ku grafika na një me motin për ditët në vijim. Mjafton një klik dhe aty do të gjeni lajmin që ju kërkoni. Channel 7 Gjirokastër Online. Mund të na ndiqni kudo ku ju ndodheni. Lajme minutë pas minute, emisione, kronika, shtypi i ditës, foto lajm, kulturë, kuriozitete, kuzhinë, sport, transmetim live. Channel 7 Gjirokastër.online. Ajo që ju duhet. Zëri jone përbashkë. Me parashikimin e motit, kemi mbyllur edhe këtë edicion informativ në shoqërinë në program në vijim bashkë. Miropafshim.